A diku kira me shumë? Te? Pise... Se cëllën gjë kalqe o kumë pise, te një në sanë që ki pas me bohë o kumë me përësit koktela, se është miksologjist i maj mirë që është në Prishtinë. Miksologjist? Miksologjist. Artist dhe? E, si përëngjohë një aktori që vajmë Arben Baraktaraj. Ka lujtë e Harry Potteri? Po, ose që shithojnë këto njën e pi Harry Potterav. E fise, normal i përgjohën pak edhe i pjenë që këmë të shërby njën e pi karakterive të kësi të Harry Potteri, këmë të shërby koktela. Kënohër me pi koktelave. A di që është, i kemi disa ide, e di që tash përshavon ti mund është me improvizu me bu qka dush, po i batëm disa ide, më ndumë që të ku eftoft, cila është koktejle i preferum që ato bëma, se që ato e bënë mas mirë ti po më duke. Po, qa, one për përdore si të fore. A bënë ti, okej, për përdore si të fore. Koktejle i tënë preferum, a bënë. A ta për më bavre, se du të me pi, a pe pinë të? Po, e pinë bat. Ketë këra me pi. A vo ikëm? Kozmopolitan dhe që shka jam i ngullt, bashkë une edhe bashkë me grunë. Po dhe, edhe është pje që është përdur kështu ndërkohë, kej që të mundë për filma e ki pasë. Edhe nështaj kemi nënvlerësu prej faktit që nështaj kemi konsideru për klishe prej filmave, prej sendeve, po prav se prav. Sidomos prej Sex and the City. Ka plot njerë që i pëlqenë shumë Kozmopolitani, e sidomos ma është kujtë kur t'jënë shumë për një Kozmo, kanë, ba ma një Kozmo veç që lush, kemë qitë ma një godë. Tjetër, edhe në ma përnore. Nëse dhe rock s'glesë, se dy që ishë pom shkon gishti. A më është më nga ka të pëset për qenë Kozmo? Puna e Kozmo është që bëhet me vodka. Bazën e ka vodka, vodka është ma e preferumja e kejtë barmenave, se distilot 7 herë, s'ka ngjyrë, s'ka shije, s'ka erë. E mund është me vodka, me lujtë, me shumë sene, me shije tjera. Ama Kozmopolitani është taman sen, është prej Livorës, Portokalit, ka pak lime, pak cranberry, vodkën, of course, është shumë ketë. Gota poftofët, qëta e lam pak më gatë, që është përshijet në kryu pak ujë, kështu që së banë. Në këtë rast, puna e koktelave, qka qëtë, sa ma e mirë vodka, qa është ma e mirë koktel. Se cilë e ka ma bitë në vetë, veç du të me ditë cilën me shvizu. Shkojna me një 50 ml. Dizhjush më duke gjithë zina i shpohë. E kena që të likerin e Livorës Portokallit që e bonë Kozmo. Qëta e kena një 15. Ta gjdo koktel që ka sheqerë, du të me pasë edhe lajmë. Sa ka sheqerë, du të me pasë lajmë. Një lajmë i ka 50 ml gjusë. Gjusë lajmë, po. Do me thonë, një gjusë lajmë është 25. Që i bjen, 2 wedges i bjen 15. Do me thonë, pak ma shumë se gjusa e gjusës. Ka shtate gjusë. Do me thonë, i shtypëm qëto. E kena një 15 ose 20 cranberry. A i ki pa përsham James Bond e të fatë shaken not stirred? Shaken not stirred, e ku që aja është elementi që aja me përzi edhe me tundë? Po, pse thot a i shaken, se zakonisht dry martini, që është me gin ose vodka martini me vodkë, përzihet. A ben të dvynë, kur të shakerat, fut flus ka tajrit në koktel. Kur të përzihet, i veç e ftof. James Bondi po gjetë ka qef ta më nësi shake. Hajde Ermal, ti se... Po qa? Bravo, hajtë se... Asë është këgja mua lepë që... Pa që shëjnë gratë. A, okej. Pak ma shumë. Jep, jep, go. Va. Jep. Na matida kukaracha Esa nani ma mulesio Anda me tjan tjo la pata En la kerreja po mesio. Edhe për të fund, normal që pa flakën e njoftën, kjo së është Kozmopolitan. Na duhet pjesa e Diego në e vajit portokallit, vajit portokallit që shë edini kallit. Edhe kur gjo? A që rrët që është për pjesë pa? Wow. Se brida. Veqa e pot, veqa e pot. Njërën? O gjë. Njërën. Ape një nërën, apë që qajt lidhët edhe shia e portokallit... Edhe qajt shumë ranë si të e pirë kështë me nuhat, që me të përzi, mandi me dalë. Po, edhe që kjo
Sopa e djek. A provo ti? Sopa e djek. Qërë shakibu? Më kalzova që është my favorite, abim. Pa, më super. Shpinti, abim. Po. Tash, kina shku poshtë, tash du të një anis soj punën. Ja, dhe në kohë tri, pëse.